Zonja kryetare. 5 patronazhistë të tjerë, të cilët e lëmë Elia do t'i hedhin në fushatën e ardhshme, sepse e di shumë mirë që pa ta ai nuk shkon dot as sekundi. Por ne do të shndrojmë dhe ne nuk trembemi. Tirana dhe Shqipëria e di se kush ka abuzuar dhe kush ka vjedhur paratë e taksave të Tiranës. Ndaj ai dhe ekipi i tij do të mbajnë përgjegjësi. Ditën e hënë, një akt tjetër kriminal. Idejnë për vjedhjet e drejtanishme të bashkisë Tiranës. Në lindës të Tiranës, është marrë me qira nga bashkia Tiranë me 15 euro metri katror, 600 metra katror për një qerdhe. Do se qerdhe dhe kopshtë të duen, sepse fëmijët e Tiranës nuk kanë qerdhe dhe kopshtë, po kur se si, ne nuk mund pranojmë që të marrës me 15 euro qira mujore në marin e Tiranës, buz marin e Tiranës, dërko që a i qira nuk meret as tunë qëndër. Është vjedhje e hapur, abuzim i hapur. Këto janë frikët që ka erion veliaj. Për ajo që mua më habit dhe mua më qudit, dhe si qytetari kësa i Tirane, i këti qyteti, jo thjesht si këshqetar, më habit fakti se si kë njeri nuk të rishet nga vjedhjet, se si kë njeri nuk të rishet nga abuzimet, por vazhdojnë dita ditës, të vjedhi para dhe Tiranës. Dhe kjo duhet marrë fund. Duhet marrë fund një ore më parë. Pasin këto zyra nuk ka vënd për njerëzit që shkelin ligjin. Në këto zyra duhet këtë vënd vetëm për njerëz me vizion. Njerëz të ndershëm, të dedikuar. Dhe jo njerëz të cilët vazhdojnë të kolaborojnë të tashmen dhe të ardhmen e fëmijëve tanë. Ndaj sot prokuroria duhet flasi. Mjaft më prokuroria e Spakut u morë me mborrat e vegjën. Mjaft u morë me të sironkat. Letë mere në peshkaqenët e vërtet të korupcionit dhe të klientelizmit. Dhe ata kanë emra dhe mbi emra. Letë mere në kryetarin e bashkis. Letë mere në ata të cilët kanë firmosur, më ata që kanë vendosur për vjedhjet, jo thjesht ata që kanë qënë bashkëpuntore. Ndaj qytetar të dashur të qytetit tim dhe qytetar të gjithë Shqipërisë që po në ndiqni. Rezistenca është mjeti demokratik më i mirë për të vazhduar qëndresën tonë, të vazhdojmë qëndresën tonë deri në zbrasjen e kësaj godine dhe më pas të gjithë godinave tjera shtetit, nga gjithë hajdutët dhe të korruptuarat e këtij vendi. Korrupsioni në pjedestalin 100% nuk duhet këtë vend, jo vetëm në Shqipëri, po asë në ide dhe në mendet më të mbrapshta dhe të atyre që duhet korruptohen. Daj të dashur miq të rezistojmë, si që jemi sot të vazhdojmë deri në arritjen objektivit ton, Erion Veliaj, larg zyrës bashkis dhe pran zyrave burgut, Erion Veliaj larg duar nga buxhetit Tiranës dhe t'japi përgjegjësi për abuzimet, Erion Veliaj larg abuzimeve me pronën private dhe publike dhe Tirana t'i kthehet lishmërisë dhe demokracisë. Zgjedhjet e lira dhe të ndershme, qeveria teknike, kurse si nuk mund të kenë bashkëpunëtor disa krye bashkiak, siç është krye Tiranës, i cili vazhdon të grabisi dita ditës. Mjaft është mjaft. Mjaft ka vuajtur Tirana, mjaft po vuajtur Shqipëria, mjaft u praktikën fëmijët tanë, mjaft u praktikën pensionistët, mjaft u praktikën shtresat nevojë, qytetarët të marrin fatin e tyre në dorë, me mjetet demokratike, mos bindje civile, fitore, fitore dhe vetë fitore.